Po kthejmë në studio e do vazhdojmë me një bisedë tjetër. Vrapo, përmendjen tënde është slogani një aktiviteti i cili do të ketë për qëllim promovimin e shëndetit mendor. Është një aktivitet i cili do të ndodhet në Gërmi, do të mbahet në Gërmi dhe do të mbahet me datën 10 tetor. Është një aktivitet i cili vjen pas bashkëpunimit mes Prishtina Trails dhe Linjës së Jetës. Pikërisht nga këto dy organizata do të kemi përfaqësuesit në studio për të diskutuar më shumë rreth këtij aktiviteti. Veton Kasapolli nga Prishtina Trails dhe Ben Skaja nga Linja Jetës. Mirë se vini. Vetën Bendi, mirë se ardhët. Mirë se gjetëm, faleminderit. Si jeni sot? Po besoj, a ju ka ndiku moti juve, a jo? Jo, mu jo. Apo jeni mirë me mëngjesit? Mu dhe që mëngjesit i hershëm më ndikon për ndryshe, moti jeni kom relax ma shumë. Ske falë, mirë se erë dhe në klubin e këtyre të mëngjesit, do më thënë që ndikon dhe njerë, po Beton, në fakt, e ka nisë me energjit mira, po jo, normal, vrapues. Po, vrapues të edhe ne që dalim, sidomos në Gërmi, e fillojmë shumë herët. E kemi arsyet tona, po vrapim prej orës 5, pas e gjysë, mund është me gjithë vrapues në Gërmi, me individualisht ose me grupe. Grupe Onyx Trailers vrapan disa herë njavë prej orës 6, kështu që jemi të mësumë që me gjithë. Me që jemi këtu çfarë të mirash përfiton njeriu kur qohet në 5 edhe vrapon? Ne e bojmë për çështje praktike shumica e jonë, sepse ditën e fillojmë shumë herët prej 7 gjysë tutje për më përgatit për shkollë dhe obligime tjera në familje, kështu që i mbaran aktivitetin fizik shumë herët, para se të filloj dita. Por, mendoj se me një gjumë të mirë, pavarësisht kur ke flajt, nuk është shumë rëndësi kur qohësh. Që që mjafton gjumi mirë dhe një vrapi mirë me mëngjes. Normalisht po bëni gati tashme dhe për aktivitetin që e keni. Më 10-7 detor në fakt, se edhe këto muaj të nëja bërë lëmsh, si po shkojnë gjithë përgatitje dhe pas taj do nga të regoni dhe bashkëpunimin me linjën e jetës. Këtë vit e organizojmë edicionin e tretë. Prishtina Trails është një ngjarje që organizon klubi vrapit X-Trailers, që ekziston për më shumë se 3 vjet. Përgatitjet janë gjithmonë më të kufizuara në kohë Covid-i. Edhe vitin e kaluar kemi pas kufizime. Kufizime në lëvizje, kufizime në organizim, angazhim të njerëzve, kufizime në buxhet, në sponsorime. I ka këto ngushtimet e veta me cilat ne do të veprojmë edhe jemi mësu të veprojmë dhe të improvizojmë. Kështu që këtë vit kemi më të kufizuar pjesëmarrjen në 100, vetëm në 100 pjesëmarrës, për arsye të ndryshme. Por, me rëndësi është për ne që garat të mbahet, ngjarja të mbahet, të vazhdojmë të bashkojmë vrapust për atë për cilën ne e promovojmë dhe qëndrojmë si organizatë. Po, në anën tjetër, si lindi bashkëpunimi me linjën e jetës? Ne kemi njëra nga gjërat që i marim parasysh gjdo herë që vrapojmë, është që afrojmë njerëz të vrapojnë jo vetëm për aktivitet fizik, por edhe për të mira tjera, edhe për shëndet mendor. Edhe kemi pas rast edhe në të kaluarën ku njerëzit pa hy në detaje, në kanë thënë që janë dje shumë mirë pas një javë, dy javë, dëse dy muj vrapë me grupin, duke qenë pranishëm natyrë, edhe duke njofë njerës të ri, edhe duke kalu kohë pak më ndryshë se që ajo që e mësu në qytetë, ose kudo që jetojnë. Kështu që ne kemi një parim të vazhdushëm që të ofrojmë njerës nga qëfar do backgroundi. Dhe kësaj radhe kemi vendosë që t'jashtojmë këtë elementin e shëndetit mendor më zyrtarisht,
edhe të ftojmë bilesa edhe në slogan, kemi thënë vrapo për mendjen tonë. Kështu që kemi vendosë që të afrojmë edhe dikë që miret me këtë punë profesionalisht, edhe njërë ndër ato organizatat që është aktive edhe më në zë, kisha me thonë, për shëqërinë, është dhe linja jetës edhe kemi kontaktuar Bindin jo vonë, jo shumë heret, këto javë të fundit, edhe ka qenë shumë e natyrshme, shumë e lehtë të arrim një bashkëpunim. Bind, si ka ardhur për ty. Mirë se ardhur. Po, na gjithmonë jena të gatshëm me punu me organizatat të ndryshme, ma shumë përshkak që shëndeti mendor, një si shëndeti fizik, jënë komponentet që na njekin në gjithë sferë. Do me thonë, kude që shkojnë anë qëfar do teme që prekim, një komponente shëndetit mendor është prezente. E kur nga ka kontaktu dhe tonë, në nga ka duke shumë natyrshme, do me thonë bashkëpunimi me një organizat që në një onë është zakonisht ambientaliste dhe provën me i rujt edhe me grevemendin në resurset natyrore që i kena, që gjithashtu edhe ajo kontribën në mirëmbajtjen e shëndetin tonë mendor. Po edhe një kësisht edhe vrapimi fizik, janë shumë sanet mira që mërëm nga mi bu për mujtë me i lecu sfida tona, sidomës me pandemin edhe me izolimin që ka pasu masaj. Kështu që neve nga duk shumë, ashtu jena ku në tepër mirë se ardhen, bashkëpunimi edhe jena shumë optimist dhe më dhëmë për që shka mu zhvillu edhe gara. Po ka më mirë, duket energjia që keni marrë në fakte dhe vetë nga aktiviteti dhe jo më pas derisa të vijë ditë për ta realizuar. Sepse si që thamë edhe në gjatë kohës së pandemisë, vrapi dhe natyra në përgjithësi, qofte edhe për të ecur, qofte edhe për qëndruar, ka qenë një ndikim shumë i madh në shëndetin mendor për në mënyrën pozitive, në fakt, sepse në kohën kur kërkoheshin izolime, gjithë njerëzit u dyndën drejt natyrës dhe kjo ishte një mënyrë e mirë, le të themi, për qenë më qetë edhe nga shëndeti mendor, pikërisht. A mundeni me paramendu kur na ka mbyll parqet neve? Aty ku vrapojmë ne, aty ku dalim, ajo ka qenë kulmi, dhe më thonë, mbyll një gjitha gjo, parqet më thonë, mbyll një. Sepse ne aktivitetin kryesore kemi aty edhe aty takohemi disa herë në javë edhe kemi qindra vrapus vetëm në Prishtinë. Këtu pasi aktivitetin kryesore kemi në kryqytet, ka me qindra vrapus edhe i ke njerëz që ecin për ata që nuk dalin në gërmi, do të befasoheshim me i pasa njerëz ecin gjithë mëngjes të moshave të ndryshme që dalin prej orës 6 e tutje marrin autobusin e parë që i qenë për gërmi. Kështu që gërmia, natyra, është një terapi që është falas, është aty, edhe neve që i përdorim, e dim sa është të rëndësishme, prandaj edhe gjithë gjë që bëjmë, synojmë të bëjmë, të ndajmë këtë mirë me tjertë, po pse jo dhe të rrisim atë hapsirë edhe të mbrojmë, edhe të shtojmë aktivitetet tjera të cilat janë mitësi dhe janë të afërta me natyren. Edhe njëjtë përbëni edhe me këtë aktivitet, ta që do t'jenë 100 pjesmarës. Êshtë bërë përzgjedhja, apo do duhet aplikime, marrë një numri, si do ndodhë? Aplikimet kemi hapë në PrishtinaTrails.com. Tje kemi hapë aplikimet, edhe brenda 24 orëve, 1/3 vendeve janë zënë. Dhe më dhëmë të regonë sa ka interesim edhe për njerëzve të cilët u mungan aktiviteti i kësaj natyre, i këtyre ngjarjeve, i këtyre garave, sepse për informimin të uj, shumë gara të pëfillu prej Kosovës, maratoni Prishtinës që është planifiku për shtator, i shtyrë, sepse zakonisht në bëhet në pranverë, është shtyrë për në vjeshtë, po prapë është anullu. Gara në rajonë bashdojnë më anullu, gara në për Evropë vetëm tashtë sa po kam fillu. Kështu që për ata që vrapojnë regullisht, ju duhet edhe kanë nevoj për qenë pjesë një organizimi t'ilë. Kështu që interesimi për ndaj pëthem është shumë i matë nga të dy anët, dhe dhe nga ato le themi që ndjekin linje në jetës, për ashtu edhe nga anë juaj. Ne urëm shumë që qëkoj sa më mirë, më duket se ka me apliku edhe unë definitivisht. A pranojmë edhe unë, a mund të? Të për aplikimi? Aplikimi është i hapër për gjithë. Nëse mund është me vrapu, minimumi është 20 km, 50 ose 100, kështu që nuk e di për të disiplinë e interesu me marrë pjesë. Pa, problem, më mirë së po.
Dhe me ndoj dhe atyre. Njëse, gjithësi unë uro që qëkojnë bare dhe besoj që këto, si që thatë, këto aktivitet janë shumë nevojshme edhe për shëndetit mendor, por edhe ato fizike dhe gjithë mira që ka vrapi, qoftë normal, po qoftë edhe në të tila raste. Ju falenderojmë edhe njërë që ishit këtu edhe vrapim të mbarë. Shumë falenderit. Falenderit. Dhe qëkojnë me shumë pak